krahas studimeve me kryu edhe punë praktike të ndryshme. Kjo që kemi tashmë për ne është shumë e rëndësishme, është një përqindje e lartë, po e cila sigurisht që mund të avansohet. Unë e inkurajoj Universitetin e Prishtinës dhe institucionet arsimit lartë që programet e tyre akademike t'i dizajnojnë dhe t'i projektojnë në harmoni me nevojat e tregut punës dhe nevojat e shoqërisë në përgjithësi.